Këshilli Bashkiak i Korçës ka miratuar përjashtimin nga pagesa e tarifës për zënien e hapësirës publike për muajin qershor. Nga ky ndryshim dhe lehtësim do të përfitojnë rreth 354 subjekte që operojnë kryesisht në fushën e bar-restoranteve dhe të cilat janë prekur ndjeshëm si me uljen e qarkullimit ditor dhe me përgjysmimin e frekuentuesve. Përjashtimit edhe për qershorin e pagesës të tarifës të zënies të hapësirës publike për subjektin që ka si bar, pavarësisht se po e ushtrojnë aktivitetin jashtëm, ne bazuar edhe në situatën edhe në vështirësitë, kemi vendosur që dhe për muajin qershor të mos paguajnë. Gjithashtu, miratua përjashtimin nga pagesa e tarifës së parkimit për kategoritë e transportit udhëtarve në linjat urbane dhe ndërurbane për periudhën mars e deri në momentin në të cilin do të rifillojnë aktivitetin. Nga ky lehtësim do të përfitojnë rreth 56 subjekte. Kryetari Bashkisë Korçë Sotiraq Filo shpreh se kjo kategori është një nga më të dëmtuarit nga situata e pandemisë COVID-19. Nga ana tjetër, u miratua vendosja e masës administrative gjob për mos respektimin e qarkullimit të bicikletave në korsitë e ndërtuara enkas për qarkullimin e tyre në parqe pedonale, si dhe disiplinimi i këmbësorve në këto vende. E kemi pasur shqetësim në fakt nga qytetarët këtë përdorimin pa kriter të hapësirave publike dedikuara për këmbësorët, si që janë kryesisht zona këmbësore dhe parku Rinia, nga ata që ngasin bicikleta. Dhe këtu bëhet fjalë kryesisht për... Gjithashtu, miratua vendosja e masës administrative gjob në rastet kur pronarët e qenëve nuk zbatojnë detyrimet ligjore, si të sigurojnë që kafshët të mos paraqesin rrezik për njerëzit ose kafshët e tjera. Gjatë mbledhjes së këshillit bashkiak, u miratuan të gjitha pikat e rendit të ditës.